Këtë dira spitali, më kapim qa, amanet qoni, tha për të dhanë, amanet gocën. Do mip të prap amanet, a i zda sfoli ma dhe më kafshovi, bili se kam dhe shenja. Pulitën për zonë për jashtë, se qoni dha jetën këtë dira spitali. Merila Kuqi tregon me dhimbje momentet e fundit të të birit, e cili u vra 3 ditë më parë në Elbasan. 26 vjeçari Florenc Kovaçi shkoi për të mbrojtur të vëllain, por u godit me thik nga 24 vjeçari i arrestuar tashmë Ardit Hida. I plagosur në këtë ngjarje të rëndë mbeti i vëllai i tij nga babai, 19 vjeçari Mikel Kovaçi. Sherri me stërimve ka nisur pasi 19 vjeçari kishte krijuar një lidhje dashurie me motrën e autorit, pasi kanë lënë takim për t'u sqaruar, ka shkuar dhe vëllai i madh Florenc Kovaçi. Por shirri ka degeneruar në përdorimin e thikës nga Ardit Hida. Ai ka qenë një player i edhe këtu ka ardha ditë si punë po qashim çunin, ka ardhur këtu ke lagja. U vetëm se mos e takofsha. Do marr kilë vegzin, dia djeg. Edhe atë unë të drejtë të futet mrena. Unë po qaj fëmijë këtu e vinim kalon të lagje. Pse vjen këtu lagjet ai me? Ai ka qenë i urt. Ai s'ka ka pyesti për një Elbasan, për lënë tim ka fla, ka qaj gjithë tregu e gjithë ai shpirt e qef. Merila Kuqi kërcënon me vetë gjysi, nëse gjykata nuk do të japë dënim maksimal për 24 vjeçarin Hida. Ai të kalbit më në burg. Çuaj se ka masë mendja mendore, as i gja, fare. Unë të ditë lasë, s'kam qitë lasë ma. Unë du drejtë të në qunit. Ai të kalbën burg, të dunë. Sa i gja nuk ri, dhe e mu shaktare se unë da vras, si miku djalimi, se 6 vjetë edhe i dëshkojeti këtë djalim. Në gjerja rëndodhin brëmjën e 5 nëntorit, ku shiri me stërinve përfundoi tragjikisht.